Përshëndetje të nderuar teleshikues, ja ku takuam sërish në këtë edicion informativ ku në vim ju ftoj që të ndiqni informacionet e përgatitura. Protesta kundër qeverisë së Edi Ramës vijon prej 73 ditësh në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Qytetarët kërkojnë largimin e kryeministrit dhe paralajmërojnë se tubimet do të intensifikohen me ardhin e shqiptarëve nga diaspora. Thirrjet për dorëheqjen e kryeministrit Edi Rama vijojnë prej 73 ditësh në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Protestuesit e quajtur pjesë e revolucionit të flamingove janë rikthyer sërish në shesh duke deklaruar se nuk do të tërhiqen nga kërkesat e tyre politike. Rama jep dorëheqjen vijon të jetë slogani kryesor i tubimeve, ndërsa qytetarët shprehen se qëndresa do të vazhdojë edhe në ditët në vijim. Organizatorët kanë paralajmëruar një shtim të pjesëmarrjes gjatë kësaj jave, ndërsa pritet që protestave të bashkohen edhe shqiptarë nga diaspora. Sipas njoftimeve të bëra publike nga grupet organizatore, protestat të tjera masive janë planifikuar në datat 14, 15 dhe 16 gusht. Pas më shumë se 2 muajsh protestash, qytetarët deklarojnë se objektivi i tyre mbetet i pandryshuar, largimi i qeverisë dhe ndryshimi i mënyrës së qeverisjes. Kundër ndryshimit të propozuar administrativo-territorial. Qytetarët kërkojnë që bashkia të vijojë të funksionojë më vete duke kundërshtuar bashkimin me Elbasanin. Debati për ndarjen e re administrativo-territoriale ka sjellë reagime dhe në Cerrik, ku banorët kanë nisur një peticion kundër bashkimit të propozuar me Bashkinë Elbasan. Qytetarët të Cerrikut dhe zonave përreth po firmosin dokumentin përmes të cilit kërkojnë ruajtjen e bashkisë si njësi të vetme dhe kundërshtojnë ndryshimin e hartës administrative. Sipas organizatorëve të nismës, bashkimi me Elbasanin do të largonte shërbimet dhe vendimarrjen nga komuniteti, ndërsa ruajtja e bashkisë Cerrik do të garantonte sipas tyre një administrim më pranë qytetarëve. Peticioni pritet të vijojë të firmoset edhe në ditët në vazhdim dhe më pas të dërgohet institucioneve vendase, por edhe organizmave ndërkombëtare në përpjekje për të kundërshtuar ndryshimin e propozuar. Propozimi për ndarjen e re territoriale ka shkaktuar debate edhe në zona të tjera të qarkut të Elbasanit. Sipas draftit të prezantuar, Cerriku dhe Belshi do të bashkoheshin me Elbasanin, ndërsa Prenjasi me Librazhdin. Këto ndryshime kanë sjellë kundërshtime nga komunitetet lokale, ku qytetarët kanë zhvilluar edhe takime e protesta duke kërkuar që qëndrimi i tyre të merret parasysh në procesin e konsultimit. Banorët e Cerrikut argumentojnë se çështja nuk lidhet vetëm me kufijt administrativ, por edhe me afërsinë e shërbimeve publike, përfaqësimin lokal dhe zhvillimin e zonës. Ndërkohë procesi i konsultimeve për reformën territoriale vijon me dëgjesa publike, ndërsa vendimi përfundimtar pritet të merret pas përfundimit të procedurave të konsultimit. Situatat e zjarreve vijojnë të mbeten problematik në disa qarqe të vendit, ku 10 vatra janë raportuar gjatë 24 orëve të fundit, ndërsa forcat zjarrfikse, ushtria dhe strukturat vendore po vijojnë operacionet për shuarjen dhe izolimin e flakëve. Një val zjarresh ka përfshirë disa zona të Shqipërisë, duke angazhuar qindra forca operacionale dhe mjete toksore ajrore për përballimin e situatës. Sipas të dhënave të emergjencave civile, gjatë 24 orëve të fundit janë raportuar 25 vatra zjarri, shumica e të cilave janë shuar, ndërsa aktualisht 5 vatra vijojnë të jenë aktive dhe një tjetër zonë mbahet nën monitorim. Në operacion janë angazhuar 37 automjete zjarrfikse dhe 365 forca operacionale, ndërsa në mbështetje kanë ndërhyrë edhe forcat e armatosura me 158 efektiv, 10 mjete dhe 4 helikopter të forcës ajrore. Në krye vijon operacioni në zonat Abaze dhe Krast Halil. Ndërhyrja nga ajri ka ndihmuar në frenimin e përhapjes së flakëve dhe aktualisht nuk raportohet rrezik për zonat e banuara. Në Mallakastër, zjarret në Riban, Graçan, Panahor dhe Çyçen janë shuar, ndërsa në drenje të Patosit është evidentuar një riaktivizim i zjarrit në thellësi të pyllit. Në terren janë angazhuar 5 mjete zjarrfikse, 25 efektiv të MZSH-s dhe 15 forca bashkiake, por ndërhyrja vijon të jetë e vështirë për shkak të terrenit të thepisur dhe intensitetit të flakëve. Në Tiranë, vatra në prisk të madhe vijon të mbahet në kontroll, ndërsa nuk paraqet rrezik për banesat. Një situatë e vështirë vijon edhe në parkun kombëtar Lur Mali i Dejës, ku një zjarr i fuqishëm ka përfshirë masivin pyjor. Flakët po favorizohen nga erat dhe bimësia e dendur, ndërsa në operacion janë angazhuar forca zjarrfikse, punojës të Bashkisë Dibër, të zonave të mbrojtura dhe banor të zonës. 2 helikopter kanë ndërhyrë nga ajri, ndërsa për shkak të terrenit të vështirë, operacioni nga toka po kryhet kryesisht me mjete rrethanore. Autoritetet po monitorojnë gjithashtu linjat energjitike pranë zonës së zjarrit, përfshirë linjën 110 kV që furnizon krujën me energji dhe linjën e interkonjuksionit me Kosovën dhe Malin e Zi.
Ndërkohë në Librazh, zjarri në Orenjë që rrezikon banesa dhe shkollën e mesme të zonës është shuar plotësisht pas disa orësh ndërhyrje. Flakët përfshin rreth gjysmë hektari me bimësi, por ndërhyrja e shpejtë e zjarrfiksëve dhe ndihma e banorëve shmangën dëmet në banesa dhe në objektin arsimor. Një tjetër vatër problematike është regjistruar në fshatin Kujtime të bashkisë Klos, ku zjarri ka përfshirë sipërfaqe me barishte, pemë frutore dhe pyll, duke u afruar pranë banesave. Në terren ndodhen zjarrfikës, punonjës të bashkisë, banorë dhe shërbime policie, ndërsa dyshohet paraprakisht se zjarri mund të jetë i qëllimshëm. Pavarësisht ndërhyrjeve të vazhdueshme, temperaturat e larta, erat dhe terrenet e vështira vijojnë të mbajnë të lartë rrezikun për përhapjen e zjarreve në ditët të vijim. Një zjarr ka përfshirë katin e 5 të një pallati në qendër të Sarandës. Flakët ranë në një ambient që përdorej si lavanderi, ndërsa ndërhyrja e shpejtë e zjarrfiksëve pengoi përhapjen e zjarrit në banesat e tjera. Një zjarr ka përfshirë pasditën e sotme katin e 5 të një pallati në qendër të qytetit të Sarandës, përballë ish shtëpisë së lindjes. Flakët janë shfaqur në një ambient që përdorej si lavanderi, duke krijuar rrezik për përhapjen e zjarrit në pjesët e tjera të godinës Peskatçe. Pas marrjes së njoftimit, shërbimet zjarrfikse kanë mbërritur menjëherë në vendngjarje dhe kanë ndërhyrë për shuarjen e flakëve. Falë reagimit të shpejtë, zjarri është neutralizuar në kohë dhe është mangur përhapja e tij drejt hyrjeve dhe banesave të tjera të pallatit. Sipas të dhënave paraprake nga shërbimi zjarrfikës, dyshohet se shkaki i zjarrit mund të ketë qenë një defekt në sistemin elektrik. Ndërkohë grupet përkatëse po vijojnë hetimet për të përcaktuar shkakun e saktë të rënies së zjarrit. 3 aksidente rrugore janë regjistruar gjatë orëve të fundit në Gjirokastër, Delvin dhe aksin Elbasan-Peqen. 4 persona kanë mbetur të plagosur nga përplasja e 2 automjeteve në Gjirokastër, ndërsa një 65 vjeçar është transportuar me helikopter drejt spitalit të traumës pas përplasjes nga një autobus në Delvin. Në aksin Elbasan-Peqen, një kamionçim përfundoi në kanal pas përplasjes me një autobus. 3 aksidente rrugore kanë vënë alarm drejtuesit e mjeteve gjatë orëve të fundit në disa akse të vendit. Një aksident i rëndë është regjistruar gjatë natës në dalje të qytetit të Gjirokastrës në aksin Gjirokastër-Kakavi. Përplasja ndodhi në vendin e quajtur NSHN, ku 2 automjete, një Audi dhe një Mercedes-Benz, u përplasën teksa lëviznin në drejtim të qytetit. Si pasojë e përplasjes mbetën të plagosur 4 persona, mes tyre 2 drejtuesit e mjeteve dhe 2 pasagjerë. Të lënduarit u transportuan për ndihmë mjekësore dhe sipas të dhënave paraprake ndodhen jashtë rrezikut për jetën. Nga hetimet paraprake dyshohet se shkaki i aksidentit mund të ketë qenë një manovër e gabuar parakalimi nga drejtuesi i mjetit Audi. Në vendngjarje kanë mbërritur shërbimet e policisë dhe grupi hetimor, të cilët po punojnë për zbardhjen e plotë të rrethanave të përplasjes. Një tjetër aksident i rëndë është regjistruar në aksin nacional Delvin-Sarand, pranë kthesës së fshatit Bajkaj. Një autobus i linjës Delvin-Sarand ka përplasur një këmbësor 65 vjeçar me iniciale AV, banor i zonës i cili po lëvizte në këmbë në momentin e aksidentit. Pas përplasjes, drejtuesi i autobusit është larguar fillimisht nga vendngjarja, por është kapur pak minuta më vonë nga shërbimet e policisë dhe shoqëruar për veprime të mëtejshme procedurale. Sipas policisë, drejtuesi i autobusit rezultoi negativ në testin e alkoolit në nivel 0.0 mg per litër. I plagosuri u transportua fillimisht drejt spitalit të Sarandës, por për shkak të gjendjes së rënduar shëndetësore u nis me helikopter drejt spitalit të traumës në Tiranë për trajtim të specializuar. Ndërkohë një përplasje mes një kamionçine dhe një autobusi shkaktoi panik në aksin Elbasan-Peqen në zonën e përparimit. Nga përplasja, kamionçina doli nga rruga dhe përfundoi në kanal, ndërsa pasagjerët e autobusit zbritën menjëherë në rrugë të alarmuar pas goditjes. Në vendngjarje mbërritën shërbimet e emergjencës dhe ambulanca, ndërsa autoritetet kanë nisur verifikimet për përcaktimin e shkaqeve dhe dinamikës së aksidenteve. Deri në këto momente nuk ka të dhëna zyrtare për persona të lënduar në aksin Elbasan-Peqen. Vjoj me informacione nga Kosova. Presidentja në detyrë e Kosovës Albulena Haxhiu ka pritur në takim senatoren amerikane me fokus zhvillimet politike, çështjet e sigurisë dhe forcimin e bashkëpunimit mes Prishtinës dhe Washingtonit. Ernest zhvilloi gjithashtu një takim me komandantin e KFOR-it në Prishtinë. Presidentja në detyrë e Kosovës Albulena Haxhiu ka zhvilluar një takim me senatoren amerikane Joni Ernest, të cilën e cilësoi si një mbështetëse të rëndësishme të Kosovës dhe të partneritetit me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Gjatë takimit u diskutua për zhvillimet aktuale politike në Kosovë, situatën e sigurisë dhe rëndësinë e vazhdimit të bashkëpunimit me SBA në fushat strategjike.
Në shenjë vlerësimi për kontributin e saj, Haxhiu bëri të ditur si i ka akorduar senatores Ernest medaljen presidenciale të meritave për mbështetje ndaj partneritetit Kosovë-SBA dhe forcimin e kapaciteteve mbrojtëse të Kosovës. Vizita e senatores amerikane vijoi edhe në selinë e misionit të NATO-s në Kosovë, KFOR, në Camp Film City në Prishtinë, ku ajo u prit nga komandanti i misionit, generali Ulutash. KFOR-i nuk bëri të ditura detaje nga temat e diskutuara gjatë takimit, ndërsa ambasada amerikane në Prishtinë njoftoi më herët për vizitën e senatores në Kosovë. Gjatë qëndrimit në vend, senatori amerikane vizitoi edhe manastirin e Graçanicës, pjesë e trashëgimisë botërore të UNESCO-s, ku u takua me mitropolitin e Rashkës dhe Prizrenit Teodosie. Sipas njoftimeve të Kishës Ortodokse Serbe, në takim u diskutua për çështjet e komunitetit serb në Kosovë, zhvillimet e sigurisë dhe situatën në disa pika të ndjeshme, përfshirë urën mbi lumin Ibër në Mitrovicë. Vizita e senatores zhvillohet në një periudhë kur Kosova dhe aleatët ndërkombëtar po diskutojnë për çështjet e sigurisë, rolin e KFOR-it dhe ndryshimet në arkitekturën e sigurisë në veri të vendit. Të nderuar teleshikues, ne vjen mjofton që të ndiqni parashikimin e motit për ditën e nesërme. Territori shqiptar për datën 12 gusht 2026 do të karakterizohet nga kushte atmosferike të qëndrueshme me dominim të kthjellimeve dhe intervale të gjata me diell në pjesën më të madhe të vendit. Në relievet malore gjatë orëve të pasdites priten vranësira të pakta kalimtare, por pareshje domethënëse. Paraditja do të jetë kryesisht me diell në të gjithë territorin, ndërsa në zonat e izoluara do të ketë vranësira të pakta kalimtare. Pasditja vijon me mot shumë të nxehtë të qëndrueshëm. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 17 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 39 gradë Celsius. Gjatë ditës priten rreth 11 deri në 12 orë me diell. Era do të fryejë lehtë nga drejtimi veriperëndimor me shpejtësi 2 deri në 6 metra për sekond. Deti do të ketë dallëzim të ulët rreth 1 deri në 2 ball. Indeksi ultraviolet për Tiranën pritet të jetë shumë i lartë rreth 9 deri në 10. Sipas të dhënave astronomike, lindja e diellit në Tiranë do të jetë rreth orës 5:46 minuta, ndërsa perëndimi rreth orës 19:43 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si më poshtë. Shkodër, 22 deri në 39 gradë Celsius. Kukës, 19 deri në 35 gradë. Peshkopi, 18 deri në 34 gradë Celsius. Tiranë, 23 deri në 39 gradë. Durrës, 25 deri në 35 gradë. Kavaj, 24 deri në 39 gradë. Elbasan, 23 deri në 38 gradë Celsius. Berat, 23 deri në 39 gradë. Korç, 17 deri në 31 gradë Celsius. Vlorë, 26 deri në 35 gradë Celsius. Gjirokastër, 20 deri në 33 gradë. Sarand, 26 deri në 35 gradë Celsius. Territori i Kosovës për datën 12 gusht 2026 do të karakterizohet nga mot kryesisht i qëndrueshëm me kthjellime dhe intervale të gjata me diell. Gjatë pasdites në disa zona mund të ketë vranësira të pakta kalimtare, por pareshje të rëndësishme. Paraditja do të ketë mot kryesisht të kthjellët, ndërsa pasditja vijon me temperatura të larta dhe mot të qëndrueshëm. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 15 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 36 gradë Celsius. Era do të fryhet lehtë nga drejtimi verior me shpejtësi 2 deri në 6 metra për sekond. Indeksi ultraviolet për Prishtinën pritet të jetë i lartë rreth 8. Sipas të dhënave astronomike, lindja e diellit në Prishtinë do të jetë rreth orës 5:37 minuta, ndërsa perëndimi rreth orës 19:42 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si më poshtë. Mitrovicë, 16 deri në 35 gradë Celsius. Podujev, 15 deri në 34 gradë. Skënderaj, 16 deri në 35 gradë Celsius. Pej, 16 deri në 34 gradë. Prishtinë, 15 deri në 36 gradë Celsius. Gjakov,
17 deri në 36 gradë. Malishev, 17 deri në 36 gradë Celsius. Gjilan, 16 deri në 35 gradë Celsius. Ferizaj, 16 deri në 35 gradë. Kaçanik, 15 deri në 34 gradë Celsius. Suharek, 17 deri në 36 gradë. Prizren, 17 deri në 36 gradë Celsius. Të nderuar teleshikues, kjo ishte gjithçka që kishim përgatitur në këtë edicion informativ. Së bashku do të rishihemi në edicionet e ardhshme. Deri atëherë, miru takofshim.